Sot votohet në Parim për miratimin e draftit për reformën në drejtësi. Shpresojmë në një votim unanim pro, që do të tregojë unitet kombëtar për reformën që kërkojnë shqiptarët, të cilën ne po e ndjekim nga afër. Avokati i popullit mbështet reformën në drejtësi, si një reformë jetike për gjithë shqiptarët. Mendoj se nëse ka një institucion i cili ka një kupton më mirë dhe më drejt dhe më shpejt qytetarët, është pikërisht avokati i popullit në këtë drejtim, sepse një numër i madh qytetarësh vazhdojnë të ankohen pranë zyrave tona ndaj pushtetit gjyqësor. Pa një sistem drejtësie të pavarur, eficient, të drejtë dhe të reformuar rrënjësisht, Shqipëria nuk do të ndërtojë dot një ekonomi konkurrente, një politikë të pastër, një jetë sigurt për qytetarët e saj, për investimet e brendshme dhe të huaja, në fund të fundit një shtet të së drejtës. Avokati i popullit nuk e shet dot Shqipërinë në këtë proces pa ndihmën ndërkombëtare, të cilën e përshëndet dhe e mbështet fuqimisht.